Presidenti serb Aleksandar Vučić në një bisedë me dërguarin special të Bashkimit Evropian për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës Miroslav Lajçak theksoi se kthimi në dialog konstruktiv dhe normalizimi marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Beogradit qëndron në zbatimin e marrëveshjes së Brukselit me theks të formimi urgjent i bashkësisë së komunave me shumicë serbe. Vučić ka shkruar në Instagram se në takim është diskutuar për pozitën e popullit serb në Kosovë, i cili si theksoi ai është i ekspozuar ndaj presionit të vazhdueshëm dhe arbitraritetit të autoriteteve në Prishtinë. Pata një bisedë të hapur dhe të drejtë me Miroslav Lajçakun për situatën në Kosovë dhe kushtet pothuajse të pamundura për jetën e popullatës serbe atje, të shkaktuara këto nga presionet e vazhdueshme dhe arbitrariteti autoriteteve në Prishtinë. Ritheksova se kthimi në dialog konstruktiv mes Beogradit dhe Prishtinës, si dhe normalizimi marrëdhënieve qëndron para së gjithash në zbatimin e marrëveshjes Brukselit, gjejësisht në formimin urgjent të Unionit Komunave Serbe. Ka theksuar presidenti Vučić duke shtuar se Serbia do të mbetet partnere e përgjegjshme e Bashkimit Evropian, si dhe mbështetje dhe mbrojtje për popullin serb në Kosovë. BE-ja, si ndërmjetësues kryesor në këtë proces, ka patur dhe do të ketë një partner serioz dhe të përgjegjshëm në Serbi. Edhe për popullin tonë në Kosovë ne mbetemi mbështetje dhe mbrojtje pa kompromis e vatrave dhe të ardhmes së tyre, deklaroi Aleksandar Vučić.